Spak. Mirëmëngjesi Ari, mirëmëngjesi Artina, duke qenë se mos konstituimi i kuvendit po vazhdon akoma, kjo duket se përshkakton të lash edhe për 3 komuna që akoma nuk është votuar buxheti, përkatësisht për komunën e Zubin Potokut, Gjilani dhe të Prishtinës. Për të marrë një përgjigje se si do të ndikoj krejt ky proces në komunën e Zubin Potokut, këtu bashkë me mua është kryetari i kësaj komune, zotri Izmir Seqiri. Nderuar, faleminderit shumë për kohën dhe hapësirën që ndave për emisionin ton. Unë bëra një hyrje në lidhje me procesin e mos konstituimit të kuvendit dhe se si do të ndikoj krejt kjo në telash, po them kështu, në komunën e Zubin Potokut, dhe nëse kemi mundësi të na flasësh pak më gjatë për shikuesit e emisionit tonë. Po, si që përmendet edhe ju, neve 3 komunat të Republikës Kosovës jemi me të njëjtat probleme, por specifikisht po flas për komunën time, për komunën e Zubin Potokut. Kjo situatë neve në ka bo, që shme thonë, një telashet madhe, sepse neve nuk kemi mujt me hec me projekte kapitale, dyshojmë se mund të rrezikohen ndoshta edhe pagat që janë të personelit dhe të shërbysëve në komunë, sepse nuk arriti të ulet parlamenti qysh për nëndorit vitit kaluar, dhe kjo po na qel të lashe. Deri me tani ku jemi, do më thonë veç jena hinë muajin maj, neve kemi pas planifikuar amonisme projektet kapitale që për neve janë, qysh me thonë, të domosdoshme. Kështu që kjo situatë natyrisht që ne do të ndikoj edhe në mujt në vim në telashet tona që janë të domosdoshme për të funksionuar normal. Kështu që unë uroj që të bëhet një zgjidhje, për shkak se si komunën e Zubin Potokut neve nga buxhetet vetanake kemi shumë pak, për shkak që s'kemi bizneset mëdha, s'kemi, kështu që po edhe po t'jenë ato, natyrisht që të shkojnë investimet përmes zyrës thesarit, zyrës qendrore të thesarit, dhe procedurat janë të tilla që nuk mundet mu aloku buxheti për derisa të ulet parlamenti natyrisht me një aneks ligj të mbështetet kjo situatë. Mirë po, jemi ku jemi në telashe. Jeni në telash, po them kështu, për shkak që në këto 3 komuna, pra edhe në komunën e Zubin Potokut, buxheti është votuar me vonesë. Pse ka ndodhur diçka e tillë, kryetari? Po, sa i përket komunës tonë, po flas neve në për kuvendet komunale kemi partitë të ndryshme, të unë është vetëvendosja me numerikisht më e madhe, dhe ndoshta nuk ka qenë vetdia e pasojave sa duhet, se neve kemi insistu për 3-ën herat 4-ën, ma në fund të arriti të miratohet buxheti, jo për arsye as mëdha, ma tepër ishte kjo, qysh me thonë, na jemi në një legislativi, jam Partia Demokratike dhe ekzekutivi i Partisë Demokratike dhe legislativi, që është kuvendi, dominohet për vetëvendosjes. Ishin pak a shumë që kish të bëj pak politikisht kjo, mirë po jo vetdia e dur e antarëve të kuvendit. Po të kishte menduar tash me siguri se nuk ishin të vetëdijshëm për pasojat. Kemi qenë për fillimit vetëdijshëm, mirë po megjithatë ishte ajo mundësia, me qenë se qeveria në atë kohë i dha në një formë mbështetje kësaj, por është dashur më ul edhe herë parlamenti. Ta shkoha pasi veç ishin caktuara zgjedhjet nacionale, duket se e boni para fushata, më pastaj edhe boni ato që parlamenti mos të mund të ulet, do të thotë për të miratu këtë aneksis. Mirë po, kjo është ajo, në telashe, do më thotë jemi, besoj që duhet gjithë mekanizmat relevant të qeverisë të bojnë një, ato çka duhet me bo, për me dalë për kësaj me këtë zblokim, sepse neve na hendikepon tomë si komunë. Përmendet që domethënë besin në gjysmë dhe shumë projekte domethënë të parealizuara, besin edhe në rast të mos alokimit të buxhetit. Por me sa përqind të buxhetit pra jeni duke funksionuar si komunë? 12% e buxhetit. Vetëm për paga, me çka në qoftë se vazhdon kështu rrezikohen edhe pagat, edhe për disa do të thotë pagesa që i duhet administratës e ku ta diun, jemi me 12% të buxhetit duke edhe ato duke na vazhduar afatin, kanë 2 muaj do të thotë zyra thesarit, kështu që rrezikohemi edhe për këtu. Kjo është ajo që na deri tash po funksionojnë. S'munal s'do të nalemi me mirë po është handicap për shkak se s'mundëm me implementu ndonjë projekt të paraparë që kemi pas, derisa të zhbllokohet
Ka filluar ndonjë projekt, domethënë implementimi ndonjë projekt edhe që ka mbetur në gjysmë për shkak të kësaj dukurie apo Jo, edhe ato që kanë qenë të parapara neve po duhet me e shtyje afatet, do të thotë për shkak se nuk guxojmë të hi me burë që i vjen kjo, kështu që neve bashkëpunojmë me komunën e Voshtris, e kemi një ekip teknike atje që na ndihmon për procedura, siç është edhe zyra prokurorimit, dhe në qoftë se neve se kemi buxhetin e parapam, nuk guxojmë me u nis me asnjë projekt për shkak se qelen të lashën në implementime, sepse ata kur të kryjnë punën operatorët, ata duhen natyrisht me pas edhe paret, mirë po na vetëdijshëm se s'munu me investu, kështu që nuk kemi nis me asnjë projekt. Në qoftë se vazhdon një situatë e tillë edhe për gjatë, themi kështu edhe për një periudhë caktuar, çka do të ndërmarrësh ti si kryetar edhe sa shumë domethënë do të ndikoj goxha po e dim gjithë që po e thua edhe vetë që do të hendikepoj komunën e Zubin Futokut. Unë këta mujtë që shkuën edhe jam përpjekje sipër që ka disa premtime, do të thotë edhe pe ministrive, siç është Ministria e Zhvillimit Rajonal, kemi një premtim dikun ka mund të shfrytëzojmë në projekte që mund të konkurrojmë me projekte, mund të shfrytëzojmë në buxhet deri 300.000 euro dhe kishte me qenë një mbulesë pak e asaj mangësisë që është pe buxheteve komunale. Mirë po në këto është pikpyetje me qenë se procedurat po na vanojnë, do të thonë po lypen shumë, në qoftë se mund të implementojmë ndonjë projekt të tillë, kishte me qenë një çush me thonë sukses i mirë dhe një mbulimi i kësaj mangësie, mirë po krejt këto janë do të thonë nivel të konkurrimeve, të përgatitjeve, ku ta diun nuk ka diçka të sigurt se sa do të arrijmë. Mirë po, unë jam shumë i fokusuar që të shfrytëzojmë qëto investimet e dikastereve qeverise në një formë me mbuluar që të bashllëkun që kemi për komunës. Sa do të arrijmë, do të shohim, unë jam shumë i fokusuar, do të thotë që prej ministrive të mundum sa më shumë të arrijmë me implementuar ndonjë projekt të nevojshëm. Zotëri Zëshiri, e dim gjithë që përveç domethënë kësaj pjese pra tashmë që është bërë një lloj sfide, po themi për këto 3 komuna, ka qenë edhe sfidë edhe për komunën tuaj, edhe kontrata kolektive që në fakt i ka bllokuar kohë shumë projekte në për shumë komuna të vendit tonë. Fatmirësisht në komunën tonë është vetëm një shkollë që operon, është shkolla e mesme e ulët në fshatin Gjabër, do të thotë që ka një personel atë të nevojshëm të arsimit dhe natyrisht nuk ka pas shkollat tjera dihet nuk janë të sistemuara në sipas ligjeve të Republikës Kosovës dhe edhe aja ka ndiku pak, po s'ka mujt me ndiku shumë në qysh me thonë për të penguar zhvillimin e projekteve që kanë qenë të planifikuara, sepse natyrisht aty ligjërisht i kanë marrë qysh me thonë me përmbarues mjetet qysh ka qenë sipas kontratës kolektive dhe nuk kanë ndikuar shumë për t'i penguar ato projekte të cilat i kishën vitin e kaluar. Kemi hes me disa projekte, për shkak se personel ka qenë është ma i vogël, se është bëhet fjalë vetëm për një shkollë, se po të kishin qenë edhe shkollat të tjera, kishte me blloku total buxhetin dhe natyrisht na kishin qitë në hendikep. Mirë po, fati është ajo që s'ka pas, çaj personel nuk ka ndikuar as shumë, do të thotë sa për të na bllokuar në projekte. Kryetarën, falenderoj shumë për kohën dhe hapësirën që ndave për neve, për emisionin ton, edhe u pafshim për të mira. Faleminderit gjithashtu për hapësirën, siç e dini unë bukur i qasshëm për gjitha mediat tona jam, dhe natyrisht kur kem kohë pse jo për të biseduar për temat ditore dhe faleminderit gjithashtu. Ka që nga këtu e ne shihemi nesër diku tjetër. Shëndet dhe çdo të mirë për juve në studio dhe gjithë shikuesve e emisionit tonë. Po, faleminderit shumë Blerina, falenderojmë edhe kryetarin e komunës Zveçanit, Fani Zubin Futokut, zotin Izmir.